Ka qenë gjithnjë kurioze për shqiptarët të dinë ç'bënë pasardhësit e Skënderbeut dhe ai a ishte i pasur. Në fakt ka pasur herë pas here pretendime për fronin e Skënderbeut dhe përpjekje të tilla janë pasqyruar edhe në të kaluarën. Por çfarë dihet shkencërisht dhe nga të dhënat e historianëve? Profesor Doktor Ferid Duka na vjen në ndihmë edhe për këtë kërshëri. Sipas të dhënave historike që ai ka, i biri i Skënderbeut bëri disa përpjekje për t'u rikthyer dhe për të vazhduar rrugën e të atit. Me përpjekjet e fuqive perëndimore ai u përpoq të restauronte pushtetin e Kastriotëve në tokën e marrë prej osmanëve. Sigurisht, përpjekjet duheshin konsideruar thjesht si tentativa, sepse ishte e pamundur të merrte shkëlqimin e të atit. Fuqia osmane ishte e jashtëzakonshme, ishte një superfuqi e kohës. Kështu që Gjoni u kthye përsëri në Napoli. Një tentativë tjetër ishte edhe ajo e Gjergjit, nipit të Skënderbeut, prapë me nxitjen e perëndimorëve, por dhe kjo tentativë mbeti e pakurorëzuar sa duhet. Bëri disa zbarkime të parëndësishme në zonat e Lezhës dhe të Himarës, kishte prapa Venedikun, por nuk u realizua ndonjë gjë, me përjashtimin e asaj që dhe njerëzit u rizgjuan ndërgjegjen e shqiptarëve për të kaluarën, por përkohësisht. Historia dëshmon se Skënderbeu ka pasur një marrëdhënie specifike me mbretin e Napolit, Alfonsin. Sipas Traktatit të Gaetës së vitit 1451, Skënderbeu u shpall vasal i tij, një lëvizje taktike dhe mjaft e zgjuar për të tërhequr përkrahjen e Alfonsit, fuqinë e tij ushtarake për ta ndihmuar Skënderbeun në një kohë të vështirë, duke qenë se prijësi shqiptar ishte një diplomat shumë i zoti, bëri një pakt vasiliteti me Alfonsin, i qëndroi besnik këtij pakti, i vajti në ndihmë kur ky mbret rrezikohej dhe, pa dyshim, pasardhësit e tij gëzuan të gjitha privilegjet e të atit, me lidhjet specifike që kishte me Alfonsin. Osmanologu i njohur thekson se ka disa autorë seriozë që folën për pasardhësit e Skënderbeut, është pretenduar deri në Rilindjen Kombëtare për pasardhës të tij dhe pretendime për kurorën e prijësit shqiptar. Ajo që del në pah nga disa biografi arbëreshe është fakti se Gjon Kastrioti i biri i Skënderbeut u martua me Jerena Brankoviç, vajza e despotit serb Lazar Brankoviç. Dy linja të familjes së Kastriotëve u vendosën në jug të Italisë, njëra prej të cilave ishte Pardo Kastriot Skënderbeu dhe tjetri Ashile Kastriot Skënderbeu, të dy bij të Ferrantes, djalit të Gjonit dhe Jerinës. Ata bënin pjesë në borgjezinë italiane, duke marrë çmime të shumta fisnikërie dhe u bënë pjesë e Urdhrit të Lartë të Napolit. Vajza tjetër biologjike e Ferrantes ishte Irene Kastrioti Skënderbeu, lindi në Andreana të Aragonës dhe trashëgoi pasurinë atërore duke e çuar më tej kurorën me një martesë me princin Sanseverino. Ajo pati një djalë Nicolo Bernardino Sanseverino. Trashëgimtarët e saj udhëhoqën familjet qeverisëse ose ish-qeverisëse të Belgjikës, Luksemburgut, Austro-Hungarisë, Prusisë, Serbisë dhe disa anëtarë të familjeve mbretërore britanike. Pasardhës i shquar i kësaj familje përfshin Filipe Kastriota, bashkëpunëtor i Ismail Qemalit, themelues i Shqipërisë moderne dhe autori i famshëm Giorgio Maria Kastriota, një familje që e çuan lart emrin e Kastriotëve.